Balluku vishet me të zeza për dy elektriçistët, jemi pranë familjeve. Ministrja Balluku ka dalë në një konferencë për të ngushëlluar familjet e dy elektriçistëve që humbën jetën tragjikisht ditën e sotme në Gjirokastër. Ajo duket e veshur me të zeza, ndërsa ka premtuar se OSHEE do të kujdeset për familjet e dy të ndjerëve. Njoftojmë humbjen e ekipit ton të OSHEE-s me detyrë elektriçist në degën e OSHEE-s, Gjirokastër, të cilët janë nisur për të rregulluar defektin. Pas ndërprerjes së komunikimit kanë nisur puna për gjetjen e trupave. OSHEE do të kujdeset për familjet e dy punonjësve të rënë në krye të detyrës. Ne jemi pranë tyre, kam kërkuar nga drejtuesit të paraqesin kërkesën për shpërblim të punonjësve që kanë punuar këto ditë në këtë mod ekstrem, tha Balluku.